Ja dhe ky vit po mbaron. Dhe sido që të ketë shkuar, mirë apo keq, e rëndësishme është që ne shpresojmë që viti tjetër të jetë edhe më i mirë. Më pëlqen shumë entuziazmi yt, Ned, se ju femrat jeni mësuar, nuk ju pëlqejnë vitet edhe kërkoni një vit tjetër më të mirë. Mos shikoni femrat ju, po shikoni veten tuaj se juve nuk shtyni dot as javën e jo më vitet. Juve ju mërzitet edhe jeta, çfemun. Ne na mërzitet jeta? Po. Si na mërzitet jeta ne? Ja ta shpjegoj un. Jemi ne të dy këtu? Jemi. Jan ata të dy atje. Nasi dhe Naqa! Ma kap e dorë se... Se qa? Se të ngell në dorë, pastaj e besh kriminel, pastaj dhe të aqur. Qen? Qen e vetë, shëndet, plaqë në shala mund vend ja këtu. Ta shtri vanja? Shtri e vetë. Ta vetosi fshati këtu ku shakaran. Ta di vetosi atje. E pse jam kriminel unë? Kriminel tje. Se tua të vras vetën ti bërë? Po be vetën të be qa duash vafsh në mund në hale vafsh ti. More vesh apo jo? Me mua s'ke pundit në zesh radhen. Se se u ti radhen? Po, radhen e kam vetu se jam rangull me i lartë. Trangull? Rangull e rangull. Qysh rangull? Qa është rangull? Qa është rangull e? Jam u këtu? E di ku jetë ja po jo? Iha! E që është qa, e? Rangull. Rangull, e? E? U të ngërë djerit. Të hengër dhe mos të lëmë t'i shala. Po s'ke fajti, ata vendosi fshati, herë lazi. Unë jam rangull tjetër, jam shkarëmitar. Shkarëmitare? Shkarëmitar. Kur e? Që parë? Ti e? E? Po unë e dija që ishe shkarashuti, po ti gjenge shkarëksua, nga, gjabë. Ta vendosi fshati. Qyshe pate këteti? Shkarëmitare. Ure vla, unë do vdes para te se u kam agrumento. Agruqare? Agrumento. Qa shë? Agrumento? E. Jo. Jo. Agrume me mente. Risi mut në është, je. Pune madhe se ke agrume me ashoti, pune madhe, atë betë bom fare mua. Mua ka kjo, fshate, ka mur radhe në Shqipër të vajtu. Ure ka mu po themërë. Lazi, folje, Lazi. Pas, fol vetë se i dica gjera ti. Ashu, nashi, u do vdese, po vdicja unë është erohisëm. Po vdicja ti së përë... Eroqare? Erohisëm. Qa shë? Erohisëmë. Kushe? Që parë? Kurë, më? E... Qa të ndje? E di qa do me thënë erohisëm. Ja mu këtu? E? Ti e me mua këtu? Po? Ere vojë kush i bitang, di gjë u gjënë ato. Qa të ndje, vla? Qa do t'je, vla? Ti s'ke pun fare të vdese shëmë. Se, re, vla, pse, pse? Nuk e jo t'je, vla, ti e artist me gjera, me jeta, me lule, me bukra, me ku ti gjë u në, vla? Randaj them të vdese artisti i qmendet mendja. Kur, e? Që parë? Qa të ndje? E, i qmendet mendja, i kën mendja fare. Ikën mendja? E. U të engër dheri, po pëse, në shqit ju bërë artisti ti ku mendja, ty mendja të ka ikur që ku linde, drejsh. Nuk e pa mendje që kur të gjuaj ti las pipëthi pa mendje. Mo me fol me se i kam dy trasa mangut unë. Ke dy trasa mangut e që dhe të thua shtime këte që ti ka marru në to dy trasa tje? A? A? Kontrola, dha, kontrola, po deshe. Kontrola, dha. Ben, kjo trasa të... Jo e se këshu e ben kjo. Qa bëj unën? Ja që e bendi. Të vjetin të rrasa ty e të thot lasit i ka manakja pasaj. Ure, të vdes vetë mbaroj që punëri. Të vdes vetë. Ske, dhe, ske, pëse të vdesesh. Se? Nuk duhet të vdesesh, dhe. Duhet të vdes unë pasaj ti që do ti artist me gjera, me agrumenta, me... O, u, jej, ma... Sa? Shut. Sa i madhja me? Sa qeli? Sa toka? Sa tërë, ti e me i bukri kafshve, dhe, që dhe foskje. Që dhe foskje, dhe. Qështë të vdese shti e dha? Tje, ka patë fshati kafë si dy e dha. O që këtu? O që këtu? Zdua, kam vdekur u s'le vizdo. O që këtu thashari? O ti pëdeshe. O që këtu thashari? E, mire erdha, ha. Që e të? Pre, jam muna që i bukur sa thonë. Që alla fosti e në? Tje? Që alla fosti e tje me i bukur i shpendve. Ku ka po... Me zekeja shpend si ty s'ka pasur as njerët. Ja për kohë këtime, asë në kohë të kongresit. Kurërë? Që pare, dhe? E po mirë, unë vetosa nuk të ftesë. A shu, atë e dhe me dhe unë. Ne, për mirë, e lem të vdesim për vitri, dhe? O. Vjen të nga mua për vitri, ha me pim dërsa të vdesim.
Ta bëjmë kështu? Po kështu e ta bëjmë kështu. Tuj, tuj. Tuj, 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 Alo. Kush jesh? Alo. Kush jesh? Alo. Qa thot? Alo. Qa thot? Po qa dore, i ka ndegjën. Ere mirë të pyet, a kush jesh, vla? Lem rehot. Kush jesh, vla? Alo. Kush jesh? Qa thot? Alo. Kush jesh, vla? Kush jere, vla? Kryetar... Qe ka kryetari qarkut? Po e madhe. Po. Po. E qa do t'i tash i pasaj? Qare? Erdha, erdha, po marja naqin edhe erdha. Jo naq, shpetë se po na marin qarkun. U zvidot, ka morën do vdesëm tash i, s'bedje. O, atere putala se po na marin qarkun tash i. Në madhe, qin qarke? Qarkun tonin. Qin tonin? Tonin, tonin. Qin tonin, vla? Tonin, tonin, vla. Qa qarku, vla? Qarku eshe... Qarkun po na marin qarkun, ore. Po qin qarke, vla, po se mora vesh qash qarku, unë nuk vijet tje, kotë më kotë atje. Qa të bem, do shesë pshalqi, qa të bem atje i të qarku, qa? Te qarku? E. Jam unë këtu? E. Je dhe ti këtu me mua? E. Ata na flanzifikojnë dokumento. Kë, pure madhe, vla, se po s'kemi patur dokumento dhe njërë në mbili. Flanzifikojnë muan? Pure madhe. Flanzifikojnë tyon? Pure madhe, vla, njësë. Flanzifikojnë flanzën. Kure? Qëpar? Qa dojnë dje? Sa të marim qarë ku në publicitet e dhe prafje? Sa të marim qarë?